kushurinë të Samir Tahirit, Abilaj që jetoheshin për trafik droge, dhe që policia një mirë për aktivitetin e tyre në Vlorë me gjerë, po vazhdojnë të forcojnë lidhjet me pikat kyçe të kalimit kufirit. Këtu, kemi Mojsi Habilaj, kushuriri i preferuar i Tahirit, në një lidhje të ngushtë bashkëpunimi me kreun e policisë kufitare në Dhërmi. Pikërisht në Dhërmi, aty ku sipas dëshmisë oficerit të lartë antidrogës Zagani, banda e drogës magazinon mallin dhe bën gati për ta nisur në Itali. Por siç dëshmojnë këto foto, kreu i policisë kufitare në Dhërmi, Sokol Bode, nuk ka prioritet hetimin e trafikut të drogës, sepse në fakt është vënë në shërbim të tyre. Ja tek festojnë së bashku, kreu i kufirit të Dhërmiut me Habilajt, arritjet në biznesin kriminal. Dolli pa fund për drogën dhe për shefin e madh në Tiranë. Oficeri Bode e ka marrë mesazhin. Ai nuk mund të hetoj kushuririn trafikant të ministrit të brendshëm. Nuk mund të prek Habilajt që ndajnë makinën me Sajmir Tahirin. Është provuar publikisht tani më dhe ka pohuar me gojën e vetë edhe Tahiri, se makina e tij që shërben si mbrojtje, si garanci e imunitet, është në dispozicion të Habilajve, kur ata kanë punë me drogën, e më pas në dispozicion të Sajmirit, kur ai shkon me pushime. Kjo aferë kriminale, ky skandal i pa dëgjuar më parë, tashmë është ndërkombëtarizuar. Mediat italiane kanë pasqyruar akuza tronditëse që rëndojnë ndaj narkoministrit të brendshëm shqiptar. Prokurorët italian të antimafias janë vënë në alarm për volumin e madh të drogës që po kalon nga Shqipëria drejt vendit fqinj. Por narkoministri, zoti AA003GB, bën krenar Edi Ramën me gjithë të bëma. Prej 33 ditësh, ai është ministri i brendshëm më i diskredituar në faqen e rruzullit. Njeriu që favorizon bandat e drogës, nxit krimin dhe inkriminon policinë. Çdo ditë në detyrë e narkoministrit është një ditë më shumë në kalendarin e krimit dhe të drogës. Vetëm largimi i ti i menjëhershëm i hap rrugë drejtësisë. Heq njollën e turpit, korrupsionit dhe inkriminimit, me të cilën narkoministri ka ndotur punën, përpjekjet dhe sakrificat e mira efektivave të policisë së shtetit.